Jo, më herë, mi ta kun kafe pashti, poshtë. E para njerë, më të gjoj... Për shkruan ascensorin, për shkruan shkallën. Jo, ka qenë shpiti me ka qenë aji për vizit. Po, dhe nuk e ka përshkruar. Ke kjo shpi, thot, është po kjo bisetët. Po ka jo shpi ka jure dhe Dirama. Ka jo shpi ka jure dhe Salim Berisha. Ka jo shpi ka jure dhe Lurzin Basha. Ka jo shpi ka jure dhe Rion Veliaj. Ka jo shpi ka jure edhe Sokol Oldashi. Inshallah e keni rujt pamjet e gjithë. Po pse do rujt, do filmoj njerëz unë? Kështu që kanë hyrë gjithë, në shpinë time ka hyrë çdo gjë, çdo njeri. Kanë ngrënë dhe bukë, kanë pirë dhe kafe, kanë hyrë dhe biznesmen në shpinë time. Pse çfarë jam unë njeri pa njeri? Sa gazetarë kanë kërkuar mua ndihmë? Se si i kanë trajtuar, se si ju a ishin prindrit nga puna, jo, më falë, se si ju a ishin, jo, dëgjojnë qikë, se si a ishin njerëzit nga puna për arsye politike. Sa gazetarë ju a kanë hequr prindrit nga puna për arsye politike? Apo për arsye të qëndresave të tyre? O la dhamës, nuk e o që Rion Veliaj, burrin e veç, edhe nga biznesi, tha, hiqe nga biznesi? E që do thotë këtë, do më bugoj unë, nuk do luftoj unë, për këtë gjë? Po se normal, juve ju duke normale, se ju a morën gazetarin, shokun tuaj, kolegun tuaj, Elton Qynon, ju a futën brënda, dhe ju duke normale sot. Dhe se shkëshu është bërë, faktikisht është bërë normale. Kam dimuar, do vazhdoj dhe do dimoj pa fund çdo njëri. Kusht më kapi në mes të rrugës? Sa të ke mundësi? Sa të ke mundësi? Po, biznese, politikan, halëgjin, të barë, të verë, të zinë, të kujqë, çdo njëri, gazetar, kameraman, sa kameraman ka pasat? Po, sa aktor të portokalisë më kanë kërkuar ndim mua? Sa aktor të portokalisë ka kërkuar ndim, sepse i trajtonin si pas interesave? Kur ishte PD-ja në pushtet, i shkelte me këmë, kur erdi PS-ja pushtet, shkelte me këmë televizionet e tjera. O, është tur, po në një fshat i vogël jemi, ma. Ne njifemi me njëri tjetrin. E që do me thënë kjo? Si pas logikës tuaj, thoni ju, që unë jam në makinë, ndodhë një aksident, dhe po u shtyp personi aty, unë nuk do të zbres nga makina që të ndimoj të aqonjë spital. Po jo më të thot spago i keni bot gjitha okay, për interes. Tani më fali se konë. Një gre madhe, një gre madhe, në deklaratat të tuaj, dhe zhduesh me duke të kërë keni përjashtuar. Një sekund, priti se konë. Prit top njuzi, o top njuzi, priti se konë. Dhe deklaratat të zhduesh me duke të kërë keni përjashtuar nga disa vendimarje të ekonomisë brenda shtëpisë tuaj, zotin Meta. Ashtë një tentativ për t'i lehtësuar ati pozitat? Pa fare më, po nuk është marë, nuk është marë. A është kjo një përpjekje juaj? Po s'është një përpjekje fare, dëgjoma. Duke qenë se tashmë nuk është fare përpjekje. Nuk është fare përpjekje. Është e vërteta si drita e diellit. Nuk është marr Ilumeta absolutisht për asgjë. Edhe ato dy fatura që ato mendojnë që ja kanë paguar unë. Dhe përsëri prap të më japin fatura sepse edhe në ato dy fatura janë të ndara në zëra. Dhe s'ka pun fare sepse deklarimin e pasurisë s'e kam bërë gjithmonë, s'e ka bërë asnjëherë ai. E para, e dyta. Duhet kuptoni një gjë, se thash që Ilirmeta nuk e di sa kushton një shishe ujë. Po se pi ujë çezme. Ndërsa kisha një pyetje të lutem. Ju Top Music kush mos merrni më lek nga i generatori nga marrë. Atë më kap po ju a di?